Shqiptarët e Shtetit Bashkuar të Amerikës zhvillojnë nesër në orën 10 me orën e New Yorkut paradën e famshme të shqiptarëve të SBA-s. Për të qenit një parade shqiptarëve të New Yorkut dhe shqiptarëve të SBA-s është kthyer një lloj parade të gjithë shqiptarëve. Nesër në orën 10 paradite në 81 rrugë dhe Central Park West dhe mbaron në 68 rrugë do të zhvillohet parada e 18 apo 19 në Mosgaboj duke nisur që nga viti 2008. Ajo nuk është zhvilluar vetëm në vitin e pandemisë për arsye të ndalimit të gjitha aktiviteteve të asaj kohe, ndërsa nesër zhvillohet sërish një paradë që është më e rëndësishme e shqiptarëve. Po jap një listë të plotë atyre që do të marrin pjesë në paradë, ekipeve që do të marrin pjesë në paradë dhe njëkohësisht në një lloj falenderimi për të gjithë organizatorët. Parada organizohet nga Albanian Roots si për vitin 2008. Për gjithë organizatorët do t'ju jap më pas një miksim të plot me imazhet fantastike të paradës së shqiptarëve të New Yorkut gjatë viteve që unë kam marrë pjesë atje. Ndiqeni sepse është një kolazh fantastik i kësaj parade. Ka filluar New York parada më e rëndësishme e shqiptarëve që organizohet në qershor çdo vit në Avenue 6 ose Avenue Familje. Praktikisht janë shqiptarë nga të gjitha trojet në Shtetin Bashkuar të Amerikës që lidhen në New York në Avenue 6. Pas 3 orësh aktivitete ka filluar parada që do zgjasin rreth 1 orë dhe që organizohet nga Albanian Roots dhe marrin pjesë të gjitha organizatat shqiptare në Shtetin Bashkuar të Amerikës. Po shihni tash mas me një pjesë të grupimeve të diasporës dhe pas tyre vinë të organizuara të gjitha organizatat. Rreth 16 organizata. Prin përpara policia e New Yorkut, pra policët e New Yorkut në origjinë shqiptare.
moshin shqiptare. Gjithsesi. Kështu që e gjithë rruga nëse o ta shihni midis është jashtëzakonisht, do ta shihni. Se pesët që rruga më e gjatë, pra distanca më e gjatë avenyve, dy avenyve në New York, është e gjitha e mbushur me shqiptarë. We trust, Albania we trust. Parada shqiptarëve të New Yorku, Connecticut, New Jersey, po shteteve tjera, Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe të vendeve të tjera që kanë mbritur, i dedikohet 125 vjetorit të vjedhjes shqiptare në Prizren. Një prej vendeve më të rëndësishme në historinë shqiptare politike e parë serioze për të dëruar një shtet shqiptar në historinë tonë. Parada nis rreth 13 orë lokale, ajo zhvillohet në thuajse 15 voqe ose në një distancë të përhapur prej rreth 3 kilometra. 15.000 shqiptarë lëvizin sipas një rregullie në rrethën e parë janë vendosur brenda policisë New York. Pa pas janë motoristët shqiptarë, ata që quhen lideri ambulanti, pas tyre vinë makinat e vogël, vjen po quaj grupimi marshallëve të paradës, fisër parrullës të paradës dhe më pas secila prej shoqatave shqiptare në New York ka makinën e saj që promovon shoqatët dhe aktivitetet që ata bëjnë. Ajo që është interesante se pjesa më e madhe e shqiptarëve që marrin pjesë paratë janë brezi 2 apo 3 emigrante që kanë lindur në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe që konsiderojnë këtë pjesë më të rëndësishme të rrënjve tyre. Organizohet nga Albanian Roots, rrënjë shqiptare, dhe është prej 15 vitesh eventi më i madh që praktikisht shqiptarët organizojnë kudo në botë. Ky është momenti i parë që kanë mbërritur pararoja e paradës, ndërkohë pjesa tjetër është ende në rrugën 44, pra rreth 11 rrugë nga këtej.